Kri. 11 unë, Kri, Toni. Kri. Se që ishte një që. O Kri. Krim jam. Faleminderit. Ne trego vetë tatë, fytyrën tatë së kushje. O Kri. O mol. O mol. Molje. E di sa zor më vjen që i dëgjoj. Më vjen aq zor që i dëgjoj, sa që them me vete qa kemi quajtur personazhe VIP. Është turpi dynjas. Ai tjetri s'ja pjerdh fare, për shembull, se unë tash u pa puna, ti lutem Perëndis më japi çik nga durimi i kiçës. Se hallalli qoftë për durimin që ka. Ai në qetësinë e vet, domethënë, as, domethënë, se pordhi fare çfarë flet ai, krim, mikrob, se çfarë leshin thot. Me qetësinë e krim, e krim, e krim, e krim. Aman, pse hyni kur nuk e njihni, kur e njihni mirë veten tuaj, se çfarë dreqin jeni, u martë dreq, u martë. O u martë shurra shalt, u martë. Pse hyni e pse degjeneroni? Se edhe ato pesë lokalet që i kishe në Tiranë, për shembull, apo sa ke pasur dy apo tre, edhe ato di humbasësh. Ore, po pse nuk bëni një debat, një debat konstruktiv, një debat me fjalë tamam si duhet, me argumente, me replika? Krijoni edhe kur krijohet ajo polemika, të ketë ato debate, të ketë ato argumentet e saja. E krim, e krim, e krim, e krim, e krim, e dreq u martë, budallit e dreqit. 20 ca vjeç, çun, u nxori në orbita, në rrugë e Zotit. Po pse kështu do bëni karrierë juve? Unë vetëm për fjalorin që përdor, për me pas dasëm, nesër pas nesër, ose një kështu ditëlindje, një party, nuk të marr. Jo ty po asnjë kush bën nga këta që flasin këtë lloj gjuhe. Folni e folni, folni se keni ca vite shkollë. Jeni personazh televiziv. Thot Ledioni që duhet të flisni, duhet të pasqyroni më të mirën tuaj. Ça më të mirë? Ça më të mirë, u marr dreq u marr, ça më të mirë? Ka të mirë të juve, unë s'di se kush është e mirë, sa herë na puna u lodha, vura qypa, vura WC, andej matan, ça vura bide, banjo. E tu shikoj tash thash të futem shikoj çik ça bëhet, jo, o krim, o krim. Ajo tjetra ça ka ajo Ina. Dhe me ata kam ja dy muhabete, pasaj, sa të bëj një dush, të lahem, të një djersë e trupit, se vdiqa nga djersa, era djersë, të lahem. E me ata kam ja dy muhabete pasajën. Qa është ky muhabet kështu? E merrni vesh apo se merrni, apo vetëm unë i shikoj edhe i dëgjoj këto? E thoni pasaj pse enjtesh. Ju të nxini atë, na shqyet mitrën e fytit. Steroidet na nxorët, mitrën e fytit na shqyet. Duke folur me juve. Na plasin steroidet, po më dhemb fyti. Fyti po më dhemb.